Qytetarët mund të lëvizin në parkun kombëtar të Malit Qar. Ministri i Planifikimit Hapsinor dhe Ambientit Qetësor Naser Nuredini i ka quajtur dezinformata informacionet se me shpalljen e parkut kombëtar dhe me përcaktimin e kufive, qytetarët nuk do të mund të lëvizin në parkun kombëtar, qoftë dhe për shëtitje apo për piknik. Sipas tij, parku kombëtar është krijuar pikërisht për qytetarët dhe për zhvillim ekonomik. Planin për menaxhimin e Malit parkut kombëtar Mali Qar është në përfundim, fazën përfundim, do miratohet më shpejti, aty mbrenda do t'rregojmë se cilët janë aktivitetet e lejuara dhe cilët nuk janë aktivitetet e lejuara. Rësishme është, janë desinformata. Qytetari mund të levizit në formalin shar, nuk kryojmë një muzeu me parkët komtar, për dhe të kryojmë zonat të mbrojtura cëllë ne mund të përdorim për ekonomi të qëndrueshëm, edhe me thënë që ka zonat strikt vigorozët të mbrojtura, ku duhet të informohet parki kombëtar, ku do të shkohet atje. Se më thon ka biodiversitet shumë të rëndësishëm, por edhe ka edhe rrezika ndryshme ku do të kujdesen na edhe ne të kena info se kush lëvizën ata pikat e larta në mal. Kjo është për të mirën e qytetarëve dhe ata që dëshirojnë të ecin në parkin kombëtar, sa i përket zonimeve që janë shumë të qarta, ka edhe një aplikacion e bërë nga parki kombëtar ku edhe në Google Maps tregon sakt me live lokacion sa jeni në zonën qëndrueshme, zonën aktive o zonën strikt e mbrojtur. Dëshiroj të vë informoj që ideja e parkit kombëtar është për një zhvillim të ekonomisë të qëndrueshme, po a emëruar para një vjet, punësimet kanë filluar, po do të zhvillohet. Një park kombëtar nuk krijohet brenda një vitit, po krijohet në afat gjatë. Pozitivitetet e zhvillimit të parkit do të shihen mbas disa vitësh, edhe me siguri se gjithë të janë të kënaqur mbas 5-10 vitësh të shohin përpasjet e ndaja nga një park kombëtar. Megjithatë, opinioni ende ka shumë paqartësi për sa i përket lëvizjes së gjyqtarëve të cilët gravitojnë në këtë rajon. Pritet që në të ardhmen të ketë dhe shumë informacione, qoftë për qytetarët, qoftë për gjyqtarët.